E qartë, profesor, ndërka që kemi pasur edhe një reagim nga Bislimi, ku tha se do të sigurohet pra edhe një tranzicion i lehtësuar, sa mund të zgjasë kjo periudhë? E tash shqetësimi se qytetarët serb mund të dëmtohen nga kjo rregullore, duket se është krejtësisht i pabazë, sepse këtu nuk bëhet fjalë për ndalimin e dinarit serb siç kanë reklamuar, siç kanë shkruar, madje edhe një pjesë e medias shqiptare. Sepse një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Qytetari ka të drejtë të mbajë konto edhe në dinarin serb dhe të tivin natyrisht edhe në moneda tjera dhe në dolar edhe në tjere tjere. Këtu bëhet fjalë për qarkullimin zyrtar të paras dhe ajo duhet i nënshtrohet një kontroli të rrët, sepse ne po kalojmë një fazë ku periudha e luftës hibridet po shkon drejt luftës reale të mundshme, ndërka që keqpërdorimi i financave u pa më 24 shtator. Gjithë ai arsenal armësh nuk ka mund të jetë me si rezultat i një aksioni të një guerile të zakonshme. A ishte thjesht produkti një organizimi shtetëror dhe përpjekje për të keqpërdor qytetarët serb paka shumë ngjashëm me modelin e Donbaskut dhe Krimes në Rusi. Pra luhej e njëjta lojë si në Rusi. Pra ndaj Bashkimi Evropian dhe duhet të rishikon të këto qëndrime dhe vrejtje do duhet i drejton të andej nga realisht cenohet paqa dhe siguria në Balkan, pra në adresën e sakt në Beograd. E shartë, por profesora,